Vajtropojës është rock'n'rolli më i fort. Oret, qoret, se e nga Tropoja, Safet, po së kërse e vajnë e Tropojës nuk je kuks janë. Qo, pastaj vjen e kuksin. Qa pytë të mbësht tipë, futu atë ju kërce, do pëj pytje dhe. Futu atje. Futu, ajde, futu. Futu më futu. Ajde. Jo, s'ka qo, ajde. Ajde, vallën e Tropojës, ajde. Ore, do, ajde më, futu. Futu më të vallën, më futu. Futu, ajde. Ajde, rriti se, ajde. Vallën e Tropojës, ajde.